Hej njerëz, përshëndetje, unë jam Lumi edhe mirë se erdhët te një video e ri e jamja. Mirë se erdhët te një lojë e ri horror e që sot kena me lujt një lojë The Station, që është stacioni. Arsyeja pse luj lojë horror është se më pëlqejnë shumë, e unë juve ju tham ma bo like, like, comment edhe subscribe edhe me më tregu se çfarë loje me lujt tjetër. Gjithashtu, mos harroni fundja fundit me kon një njeri i mirë edhe me shpërnda shumë dashni e pozitivitet te krejt ata që ju e njihni edhe ata që s'i njihni. Edhe qështu. Pja fillojna me lojën. Okej. Çfarë muzike të kërkon? Okay. Another typical Monday. I'm really looking forward to that to that rise. Maybe I will be able to buy a new to buy a car. In a few years. Po thot një ditë tipike e hone, do me thonë, si të gjithë, për krejt e honja që është e lodhshme. O, diqysh është si një parapërgatitje për ditë e tjera në vijim. Edhe për po po bëna gati kështë me ble një kev. In few years, në do vjet. Okay, hello. Përshëndetje, shop worker. Okay, këtë ka ka kë shop worker që mi thonë. I don't want to buy anyways. S'po të me bli kurgjë, veç thash që po du. Se ato ke po në market kur shkojnë amre, sa interesant është ose kur hen me bli naj sen. Sidomos uh, rroba që të vinë për mas. O këta pe dojnë po të një një tjetrin. Hey, re they really love each other. Cool, cool. Excuse me, do you know what, if the train is coming? A, din po apo vjen treni? Um, edhe 3 minuta po nuk vanon po të shumë. Faleminderit. Mas tanin. Me kejt njerëz të kena bon jetë me fol, me këto s'po bëj, kam e s'po hey, he seems very sad, should I talk to him? Press, okay? Kë pas, po duket shumë i mërzitur. Hey man, I'm having a really tough time recently. O, pse more pe kini ditë keqe? Smile. It's been the worst week of my life. My wife left me and I got fired from my job. And the worst of all, hajde, this train is taking ages. Kë po thot qëtu, po të kom pas një shumë të keqe, kalon në një gruja, në ndëm kanë qitë prej pune, edhe në në tre po vanuat po treni. Okay. Are you sure? I can, yes, you will receive good karma, I promise. All right, man, take care. Okay, kë sad, një mërzitëm, po nuk bën me kon i mërzitëm, se këtë kanë më bë mirë. Okay. Maintenance room. Qa po ndrejsh këtë? Hey kid, can you help me? Unë kid? I'm not a kid, okay? Apo vjen pa më një mu? Që kjo qilë, se po di pas ka hi nër përfuni që si do lapi që të ka. Oh, zot. Apo do ka me qilë këtë derën? Ah, oh, ku, ku e pas kanë. Okay, this is a mess. Uh, mos po do të... Veç pak. Po këtu më i sens të paska. Mos po do të na marrë qëto dhe me, me shti këtë farë si shtog, aty mrena dhe me hik qelësen. Mos po do të marrë qashtu. Qa po di? Kjo është këse. Krejt e rrëzuvo. Thanks. What? Unë nuk e kuptova se qa tha vëlla. Që treni po vjen ma në fund, hajde. Na po hypin tren, e po shkujna për Prizren. My feet are killing me, I should find a seat. Që të mbusa urban kur është. Kush jeton Prishtinë e din. S'ki ven ku mu ul. Normal, se do na liru ma vjetër, fem. Okej. Qaq të gjitha një vend bash për boll të njërit që ish i mërzitun. I mërzitur jam, tërëm tërëm, këmbët s'më mbajnë, so tired, shumë lodht. Po besoj që është shumë lodht kur s'kum udhtu me tren, po besoj që është një lodhje pa dhe një knaqësi. Okej, mishti në i, thot, Qa ka ka ndodh more këtu? Krejt i pas kanë myt. Oh, qa keni more? Do të shtrim. Oh my God. Ku, qa ndodhi veç për një minut? Pse me mu kanë harru? Pas kanë harru me myt. Garanti kom të kështë del gjallë. Ka thonë hajtë se kja. Ha. Ku... Qëre more keni... Oh, Keniri, it's okay. It's a... Thank you. Okay. Oh my God. Oh my God. Okay, you lived. Pak se kesh deri që e menu që ndodhi. Do me thonë, unë që kom folë me këtë njerin, i pas në animu me një farë forme, që pas në be qaj që po bën, okej, pështova. Pështova, edhe që kjo është njëna prej përfundimeve, e për përfundimet e tjera ju kisha propozu, ma bo like edhe mundi me po edhe comment, nëse doni mi po. Që kjo ka një pjesë, një përfundim i qësaj loje, pak shkurt, po shpresoj që ka një pëlqy, po mos harroni ma bo like, comment dhe subscribe. E që kështë të thonë për lojën keni du shumë e mirë, by the way, edhe i bjen kjo që minimu njerëzve që janë të mërzitën, edhe janë ndreq ditën, sa pse pështoni që shtu si koron. Unë juve ju falenderoj juve që më keni këshyrë deri në fund, që thashtë ju falenderoj krejt juve që po mi pëlqeni videot e mia, e shpresoj që ka mjë pëlqy edhe të shke. Mos harroni me kon pozitiv, me jap shumë dashni, edhe ju dam blumi, Allah ju rujt, shihemi në videon e radhës. Bye bye!